Assalamualaikum. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد الله يستندروار الحمد لله شيء من موين رمضان موين كو شيطان تيانا برانغا أتو بوسة مضاي Për këtë arsye, xhamiat mbushen me xhamat. Lusmi Allahu subhanahu wa taala që të vazhdoje kështu xhamatit të zbukurohet xhamia me fytyra të ndriçuara prej imanit. Nëse do të flasna një temë, besoj se sicili nga nesh dëshiron të jetë prej atyre. Aje tim nga ata që i donë Allahu subhanahu wa ta'ala. A jenë nga ata ti që Allahu i donë. Ashtë prej natyres ne me dasht Allahu subhanahu wa ta'ala, i cilin në ka kriju, në ka auzu, në ka zbukuru, në ka dhonë mirësi. Kjo është natyre me dasht dikant që të bënë mirë. Por a jemi ne nga ata që Allahu neve me në dasht. Imaginoni o Lazar që Allahu subhanahu wa ta'ala e thret Gjibrilin me laqen më të madhe, me laqen i cila ja u ka zbrit shpalljen gjithë pejgamberve, me laqja që ka pozitë më të madhe. Allahu e thret këtë me laqe të madhe Gjibrilin dhe i thot: ja Gjibril, unë e dua filanin dhe ti doje atë. Paramendojni, emrin tantë e përmend Allahu, që jemi një krijes e dopt, jemi një krijes e ullt, krijuesi tokës dhe qiellit, po e thret me laqen më të madhe dhe i thot: unë e dua filanin, duaje edhe ti o Gjibril. Sunduesi tokës dhe qiellit, mbreti i gjithë mbretëve, po e thret një krijesë e përmend me emën, krijesën më të dobët, cila ka dalë prej di aurjeteve, prej aurjetit të babës njëherë, pastaj ka dalë prej aurjetit të nonës, dhe është ka bon njëri që shedh dhe dëgjon dhe ecë dhe mediton, edhe në më në fund tenton ai të tregohet që është i fuqishëm dhe në sejshdë Allahut nuk i bje. Allahu, kur e thret Gjibrilin që e don filanin, dhe Gjibrili e don atë person, mbaron kaç? Jo. Pastaj i Gjibrili thret në banor të qiellit dhe ju thot: Allahu e don filanin dhe unë e dua filanin, pra duanja edhe ju filanin. Kjo është knatësia ma e modhe. Pas kësaj, në baron me kaqë, ja. Pas taj, hënesë zbret në tomë që edhe besimtarët njerëzit e duan këtë person që e don Allahu subhanahu wa ta'ala. A duat të jemi nga ta? Kush ka qef të jetë nga ta? Gjithë. Por cilët janë veprat, cilët janë ato virtyte, të cilët ne duhet t'i posedojmë që me na dashë njeve Allahum subhanahu wa ta'ala. Është pyetje e madhe. Mirë, qëfar cilësi duhet të kem a unë që unë të jem nga ata që me donë Allahum subhanahu wa ta'ala? Allahum subhanahu wa ta'ala thënë Kur'an: fesau fe jeti Allahu bi kaumin ju hibbuhum wa ju hibbuna. Allahum ka me pru njerëzit tjerë. Nëse ne nuk bëmi prej këtyre, nuk bëmi prej atyre që i nështronë Allahu subhanahu wa ta'ala,
Allahu ka më pru njerëzit tjerë të cilët e duan Allahun subhanahu wa ta'ala dhe Allahu i dan ata. Nëse marmi dhe shikojmë, në natyrë njeriu nëherë është zhullumqar, bën padrejtësi. Por kur të vëndon Allahu dashni të dikush, edhe nëse ti urren, prap e don. E çuditshme. Hisham ibn Abdul Meliki është kon njëri nga bretënve. Është kon dhëci muslimanëve. Vjen një njeri kur ka qeveriski dhe i thot, ja Hisham, o Hisham, o udhëci muslimanëve, mua ma ka dhon Abdul Meliki një tokë. O dhot, qeveritarët ju e dini, kur kanë tokë, kanë territori, ju dhurojnë disa vehedije. E thot mu, Abdul Meliki ma ka dhuru një pjesë tokës. Dhe këtë ka ra në pajtim me këtë Welidi. Po ashtu ka ra edhe Sulejmani. Kur ka ardhë Omer ibn Abdul Azizi, khalifi muslimanve pas këtyra, Allahu e më shiroft, shikoni, Allahu e më shiroft, thot ma ka marat tokën. Ta shomar bin Abdul Azizi ka vdek, ja Hisham, ma këthe që tokë. Hisham, ibn Abdul Melik, i thot, për sërit edhe njëherë, ma thua e qatë që thave, thot, ma ka dhon një tokë, Abdul Meliki, ka rënë dakord Welidi, po ashtu në pajtim Sulejmani, e duhet tokën time, ma ka marë Omer ibn Abdul Azizi, kur ka ardhë khalife, Allahu e më shiroft. Prej kësaj, dhe thot, nuk tha asë për Abdul Melikin që e ka dhon tokën, Allahu e më shiroft, asë për Welidin, pa asë për Sulejmanin, për ka tha, për Omer ibn Abdul Azizin, Allahu e më shiroft. Edhe pse aja ka marrë tokën? E dini pse aja ka marrë tokën? Sa Omer ibn Abdul Azizi, kërë ka ardhë në post, i ka thirë ato qeveritarët maheret që janë kanë, ka thonë më bini dosjen e tokave që qeveritarët parameje i kanë shmënda tokat. Ju kanë dhonë njerëzive me njofësi toka. Kërë ja kanë prua, edhe e ka pas një ndimës, çdo dosje që ka ardhë, apo fletë poseduese e pronas, i ka thonë kjo tokë ku jashtë, i ka thonë dimësit preje me kërshan, se ja kanë dhonë me njofësi, jo që i ka meritu. Preje kështu më ratë, të risa mri njoni i thotë ke kujdesja e mirul muminin, do thotë i kërcnohat, mësi pre, do thotë dokumentat e mija që i pasedaj, i kërcnohat. Thot, apo hesht, apo ma bje kokën tanë dhe muzahimi këtu në tavolin. Kini marë ju pa drejt, edhe tash, e Omer ibn Abdul Azizi jau ka marë pronat. E ki person ka artë Hishami, pas dhe kësë Omer ibn Abdul Azizit, ta këthen që ato, shikojnë jo vlazër, lakmija ndaj dunjojës, gjdoar e bon njerin të verbet, mës të shohe, por Allah subhanahu wa ta'ala na ka treguar në Kur'an thot wa innahu li hubbil khairi lashadid, njeriu është shumë që lakmon në pasurinë e parë, Allah i na ruajt. E kur të lakmojë njëri në dynjë, atëherë dynjoja ti vërbron sit dhe bosh i padrejt, Allah i na ruajt. Shikoni për Omer ibn Abdul Azizin, edhe pse e ka marr tokën, ka thon Allahu e mëshiroft. Virtyti i parë, cilësia e parë, nëse duash të jesh nga ata që i donë Allahun, duhet të jesh i mirë, bamirës. Allahu subhanahu wa ta'ala thotë në Kur'an, inna Allaha yuhibbul muhsinin. Allahu i donë muhsinin ata që bëjnë vepra të mira. I mirë është i kundër të keqit. Të mirat janë veprat, veprat e mira janë të kundrat të këqija. E bamirës me qenë njeriu është më i lartë se sa me kon i drejt. Se njeriu me qenë i drejt e merë atë që i takon ati dhe ja jep ati që i takon. Kurse mirësia është që ti jep më shumë se ajo që e meriton. Për shembull, ke vepru një punë sot, ti rrogën e ke 100 euro, atë që puna jote, por shefit që pronari që ti ja ke dhon hakin punës dhe mundohësh,
dhe ai që t'jep 100 euro që përdorët të ne prej zemrës vet, prej qefit vet. Kjo është prej bëmirësis të ati, jo ti që i ke meritu. Do të se ai është i mirë, ti e këran dhe akort me ta. E për këtë lusëmi Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të na banë prej të mirëve. Po ashtu hinë njerëzit e mirë ata të cilët e falin namazin nga dalë, lexojnë Kur'anin nga dalë, e mbarojnë haxhin nga dalë, do të ja japin hakin adhurimit, ibadetit që e bëjnë dhe Allahun subhanahu wa ta'ala dhe bëjnë vepra jo për si e faqe. E para. E dyta, Allahun subhanahu wa ta'ala për me kon nga ata me të dasht Allahun, duhet të jesh i devotshëm. Se Allahu subhanahu wa ta'ala thot inna Allaha yuhibbu al-muttaqin. Allahu i do të devotshmit. I devotshmi Allah është ndarshëm që ka ardhur në definicione, një prej definicioneve ka shumë të për të devotshmit definicionat, devotshmëris është që me ju bind Allahu subhanahu wa ta'ala dhe mos mi bë mëkat. Me u përmend Allahu, mos me u harua. Me u falenderua Allahu dhe mos me u mohua. Me falemendru të mira që na i ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala dhe mos të bohemi bukshkel ndaj mirësive që na i ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala. Tre, nëse don të jesh nga ata me të dash Allahu, duhet të jesh që i mbështetësh Allahu subhanahu wa ta'ala. Të ja dërzojsh çështjet tuaja gjithë Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe nëse sheh që dërzohesh dhe nuk ka shkaqe, sebepet e dunjës mungojnë, ti duhet të mbështetesh Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo është tawakkul, kjo është mbështetje e vërtetë, se Allah subhanahu wa ta'ala thot inna Allaha yuhibbu al-mutawakkilin. Allahu i dan ata të cilët i mbështeten Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në ajet tjetër: "Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbu." Kush i mbështetet Allahut subhanahu wa ta'ala, këtë njeriu do t'i mjafton Allahu subhanahu wa ta'ala. E ka përmend Ibrahimi alayhis salam që më mjafton Allahu kur e kanë marrë me xhujt me kapatull në zjarr. E ka përmend Imam Ahmed bin Hanbeli kur e kanë marrë dhe e kanë godit dhe e kanë arrestuar dhe e kanë rreth. Ka thënë më mjafton Allahu subhana wa ta'ala. Njerëzit e mirë të cilët i nështrojnë Allahut çdo herë mbështeten Allahut subhana wa ta'ala. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith: "Sikur se ju thot ti mbështetshi Allahut subhanahu wa ta'ala haqqat tawakkul." Mbështetje të plot, ashtu si që meriton, thot Allahu subhana wa ta'ala do t'ju dërgoj ke juve rizq, do t'ju furnizoj ke ashtu si që e furnizon shpenzan që del prej qerë dhe sësaj barkun e zbrazët, kthehet me barkun e ngopët. Nëse mendojmë që rizku është me muskujt tona që i posedojmë dhe aftësit tona mendore që i kemi gabuar, atëherë zogu shpenzi i cili fluturon, i vogël dhe i dot, pa i si dhe ta kërkoj kër riskun. Ajo milingona dhe i bubreci në vrimat e saj, prej nga dhe ti vinë kër risku. Risku është ndorën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Vetëm njeriu duhet të mbështetet Allahut subhanahu wa ta'ala dhe të kërkon prej Allahut furnizim të rahatshëm dhe të bereqetshëm. Se nëherë ka furnizim, po soi rahatshëm. Sa i merr parat drejt spital, sa i merr parat bondeshje, sa i merr parat prishet ndaj sen shtëpia, nuk është e vërteta. Nuk është i bereqet, nuk është i rahatshëm. E lusmi Allah subhanahu wa ta'ala ai rrezkat na vjen të jetë i qetë, i rahatshëm, me apo hajrin. Prej cilësive që i don Allahu, i don sabërlit. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an: "Wallahu yuhibbu as-sabirin." Allahu i don ata të cilët bëjnë sabër. Se çështja e sabrit, o vëllezër të ndershëm, është çështje e madhe. Se sabër, kur të thëjmë, nuk do të thotë që të bëjmë sabër vetëm kur të na vdese e njeve na i fmi, apo
kur të bëhet ndaj zjarr apo kur ndodh ndaj fatkeqësi, ne mendojmë që sabri është vetëm kur të na vinë sprovat. Jo. Sabër është njeriu me bë sabër me zbatue fejen Allahut subhanahu wa taala. Njeriu me adhuru Allahun subhanahu wa taala në vështërsi dhe në rahati. Pa marë parasysh çfarë do sprove që t'i vjen njeriut, ai nuk duhet të largohet prej dinit Allahut subhanahu wa taala. Derisa t'na vjen melekul maut dhe t'ja dorëzojmë shpirtin Allahut subhanahu wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala i donë këto njerëzi të cilët bëjnë sabër. Se sabrin e ka ndajt ulemon në dysa pjesë. Sabri i cili bëjnë ndaj adhurimit, ndaj ibadetit. Se me uqu me falë namazin e sabajt, vëllaj duhet me bëjnë sabër. Me ardë të ravi, me u falë me hafizat e ndëruar këto, me lezuga një faqe, vëllaj do sabër. Se vjen shejtoni thot apo atje ka gjysa jeti, kaf, nun, sad, Allahu Akbar, që ishë mërë 8 reqa, 1 ore gjys. Atje 20 reqa, 33 për 20 minuta. Do sabër i badeti, o vlasni, vëllahi. Do sabër, nëse nuk kemi sabër, nuk mund të fitojmë gjenetin Allahut. As nuk mund është të jesh nga ata që i donë Allahu subhanahu wa ta'ala. Me shkun haq do në sabër, miliona njerëzi, lodhje, mund, me shku në omra, do sabër. Por, me agjeru, edhe agjerimi do sabër. Mi zgju fëmin në masabajt, do në sabër. Shko në herë, nuk zgjohet. Shko në për zditi, nuk zgjohet. Shko në për sreti, për katri dhe i zëdrita e kuqe. Do në sabër. Pa tjetër, duhet që ne nëse dojmë vlasë të ndërshëm të jemi nga ata, të cilët në Allah është i knaqët, duhet bëjmë sabër. Allah subhanahu wa ta'ala në ka të reguar në Koran dhe thot, wa emur ahleke bis salati, wa stabir aleja. Urdhruje familjen të ndë në namaz dhe bën sabër, të jesh sabërli dhe i vazhdushëm në to. A e dini si prej ulemanve bashkohor, edhe pse djemë të jenë dajtë dhe kanë shku në përbanesat e tyra, a i ka shku i ka zgju për namaz sabahit dhe e ka lexu këtë ajetin. A dini se Allah subhanahu wa taala e ka lëvdruar Ismailin alayhi salatu wa salam dhe ka thon wa kana ya'mur ahlahu bis salati waz zakat, ai thot e urdhroi ke familjen e tij me fal namazin dhe me dhon zakatin. Patjetër, nëse ne nuk bëjmë sabër, atëherë kemi humbur çdo sant. Pra llojin e sabrit është që njeriu të bën sabër ndaj mëkateve, ndaj gjunaheve. Edhe ndë këtyre duhet pa tjetër sabër. Sa herë dalmi rrugë, shohim sy, me sy shohim harama, nuk o qështu, ha? Syni lakman, ha? Shejtoni thot shika, ha? Thot këshir, këshir. A, këshir. Allah thot, ule shikimin, ta është dy thirje kije. Një thirje që e bën nga, vjen nga Allahu, thu e besimtarve ta ule shikimin, ki tjetër i blisi, tri hazën vesh. Shikojë more, hapi sitë more. Vjen dyshimi, do të shikojmë krijesën e Allahut. Allahu krijon çka të don, mashallah. Ti çfarë, kujt do ti përgjigjesh? Allahut apo shejtanit? E ti duhet më u përgjigjë Allahut. Duhet më bëj sabër, udhë bile më shtrajim, astaghfirullah. Jo astaghfirullah, astaghfirullah si 5 dinar. Zvan. Nuk ban. Ti nëse del diçka që nuk lejohet me shiku, atë duhet ta ulish shikimin. Jo astaghfirullah e ri, astaghfirullah e shiko. Thuaj udhë bile më në shetën rrajim nga muzik. Po jo, nuk shkon kështu. Do të bësh sabër, duhet ta shihmish ose ta largosh prej vendit ku hidhrot Allahu subhanahu wa taala, ku i bëhet mëkat Allahut subhanahu wa taala. Don sabër prej mallit haram, se dikujt nuk i çelët dera. Kërkon punë atje s'ka, kërkon punë atje, shkon atje s'ka, shkon këtu s'ka. Thot vallahi hoç, pa haram s'po kur jon sot. Nuk është e vërtetë. Ko shumë sana pa haram. Por që është që haramit se e pagun fakturën, si kur faktura që i pagun fund mujt. Kur të vjen harami, shashtrisës edhe ti, pas taj rezultati. Do të thot edhe furnizimin duhet të bëjmë sabër në furnizim. Teri sa të vjen një furnizim i halalët që Allah subhanahu wa taala të na jep bereqet. Dhe pjesën e tre që kanë folur ulemont, ka thonë, ashtë sabër me bën ndaj caktimeve dhe sprovave, të cilët ndodhin smuje, fukarallak, ndodhin gjona
të çuditshme në këtë jo, në këtë dunjo dhe sprovat të cilat sicilla e ka atrancin e vet, por Allahu subhanahu wa taala thot wa bashiris sabirin, përgëzoj ata se unë i shpërblej ata. Prej cilësive të cilëve duhet t'i ketë besimtari me dash Allahu subhanahu wa taala të jesh prej pasuesve të sunetit, të Kur'anit, se Allahu subhanahu wa taala thot Kur'an: Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allahu i dan ata të cilët e pasojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ata të cilët mundohen të ecin pas hapave të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Allahu thot: Thuaj, nëse ju me të vërtet e dojni Allahun subhanahu wa taala, fattabi'uni, e jeni pas meje, pas kujt? Pas sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse ecni pas sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, çfarë rezultati kena? Yuhibbukumullah, ju don juve Allahu. Kaç? Jo. O yaghfir lakum dhunubakum, dhe ja fal juve gjunahat. Dhe kaç? Wallahu ghafur rahim, Allahu është i falë dhe është i mëshirshëm. Njëriu për këtë arsye duhet të ecë pas sunetit, të largohet prej çdo bidatit, se dinja o lezër, çdo risi që hinje në fe, vdes një sunet. Këtë duhet ta kena parasysh. Për këtë duhet të ngjallmi sunetin e pejgamberit alaihi salatu wassalam. Prej cilësive që i don Allahu është të jesh i butë me besimtarët. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an: Ja ayyuhal ladhina amanu man yartad minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqawmin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatan 'ala almu'minin 'izzatan 'ala alkafirin. O ju të cilën keni besuar, thot, kush ja kthen shpinën fes të Allahut? Kush e le fejen Allahut? E le fejen, dal prej dinit Allahut. Si intereson për fej, për Allah, për pejgamber? Si intereson për asgjë? Allahu subhanahu wa ta'ala thot: Allahu do të bjerë një popull, njerëzit tjerë të cilët i donë dhe ato e duan. Janë të butë me besimtarët, janë të fortë me armikun, me qafirin. E ne mduke t'i kena ndru gjonat. Kur t'kena na i punë me ne musliman, i kalzen forës. Kur t'kena me dikon tjetër me një armik, i thëna na falë. Kërkojmë falje. Kjo është gabim. Kjo nuk lejohet. Besimtari duhet të jetë i butë me besimtarin, duhet të jetë i buzëqeshur me besimtarin, duhet të bën sabër nëse ndodh ndaj sjellje apo ndaj gjest që si ka hije një muslimanit. Për këtë arsye besimtari duhet të ecje pas hapave të Kur'anit dhe të sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prej cilësive që i don Allahu, i don Allahu thot inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allahu i don ata që veprojnë drejt. Ke musliman, ke shka, po më parasysh. Allah donë që të jesh i drejt. Donë që të gjikosh drejt. Donë të jesh prej atyre që nuk anon ka dikush. Po të jesh i drejt. Për këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot me një hadith, thot ata të cilët gjikojnë drejt, ata të cilët veprojnë drejt, dhe të jenë ullën në karike prej dritës në ditën e kiametit. Para mendojni çfarë vlere ke nëse je i drejtë. Se në herë ndodh hidhrohesh dhe don ndoshta ti je fajtor dhe don sa herë ta çesh veten tënde të drejtë. Por nëse sheh që ka hak vllajët, tregoj që kam gabu. Kjo është hin prej në këtë kategori të njerëzive që Allahu subhanahu wa taala të don. Allahu subhanahu wa taala i don ata të cilët bëjnë tobe dhe pastrohen. Rinë të pastërt. Allahu subhanahu wa ta'ala thot inna Allah ju hibbu të tawabin wa ju hibbu mutatahirin. Allahu i dan ata të cilët bëjnë shpesh tobe, pendohen të Allahu subhanahu wa ta'ala dhe pastrohen. Njeri ru pastrohen në dy mënyra: pastrohen nga mëkatët dhe gjunahat që kanë të bëjnë me çështjen e shpirtit, dhe pastrohet njeriu ndaj dytësirave që janë të përditshme në dunjo. Allahu subhanahu wa ta'ala në hadith ka ardhur që i don ata të cilët i shtojnë nafilet. Njeriu, hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ka ardhur Buhariu, që njeriu afrohet te Allahu subhanahu wa ta'ala me farzet. Me farzet.
Nëse donë të bosh njëri i cili të donë Allah subhanahu wa ta'ala, anë na filet. Sunetet e sabajt, sunetet e drekës, sunetet e akshamit, sunetet e jacis, pas jacije. Dhe thot, që është namaz nate, me rabde si falë dy sunet, dy reqat, që është natën, dhe thot, këto jenë na file, veprat të mira, vullnetare. Njeriu, nëse i shton veprat e ti vullnetare, ti je bo nga ata që i donë Allahu subhanahu wa ta'ala. Për njerëzive që Allahu subhanahu wa ta'ala i donë, nëse e ka dikush në i kushi të keq, që lo në i herë, të bën zullum, ujit a derdh, bërlokët i gjun rrug, dhe ti bën sabër veto. Allahu subhanahu wa ta'ala e donë këtë njeri i cili bën sabër me kushin e vetë të keq. Allahu inshallah nuk nga sprovon me kësë loj të kushive. Allahu subhanahu wa ta'ala i donë njerëzit të cilët nuk e vnojnë iftarin. Të ne e vnojnë iftarin, për fat të keq. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njerëzit robët më të dashur të unë janë ata të cilët e shpejtojnë iftarin. Hin koha ti me njëherë bon iftar. Nuk lejohet me vënu iftarin, si të mos në për restorante, për gjuna ato konobart. Ato ora 12 bëjnë iftar. Nuk lejohet, automatikisht i duhet me ndalë me bëj iftar. Pastaj, ne nëse shumë që i ka përëndu djeli, do të koha iftarit është bon. Koha iftarit është bon. Dhe ne duhet pa tjetër që të qelmi, jo të pritmi në je, të vënojmë dakika, ta të ma vonë, ma saglomi. Jo, e shë që djeli ka përëndu, ti duhet të bësh shpejt iftar që të bësh nga ata të cilët i donë Allahu subhanahu wa ta'ala. Pre njerëzive të cilët i donë Allahu subhanahu wa ta'ala, ata të cilët duan të takon me Allahum. Hadithi për nga meri sallallahu alaihi wasallam, men e habbe liqa Allahi, e habbe Allahu liqa e hu, kush donë që takot me Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu donë të takot me to, kush urejnë që takot me Allahu, Allahu urejnë që takot me to. Kanë zirë Bukhari jo këtë hadithë. Kjo nuk është për vdekjen, se si cilë nuk e ka që e vdekjen. Nuk e, kjo është momentin kur t'ju vjen melekul maut, mi a marrë shpirtin. Në momentin kur vjen melekul maut, mi a marrë shpirtin njëri jut, që ka ndodhë? E shë momentin që nëse o prej banorve të gjenjetit, e shë vetin e ti, vendin e ti në gjenet, dhe ka dëshirë së më shpejt të shkon të Allahu. Kurse qafiri, jo besimtari, në momentin e vdekjes e shë vendin e vetë në zjarë, e shë me laqet e lajmëron që Allah është i dhruat me ta, a i tona nuk ka dëshirë të akot me Allahun. Për këtë arsije, shpirti të nton të fqehet në trup, më së të dale, për këtë Allah subhanahu wa ta'ala, kur ka cek për qafirin, ka thonë, ja shkullin shpirtin. Janë zerin, ja shkullin, kurse besimtarit janë zerin. Ja morin. Kurse qafirit Allah subhanahu wa ta'ala, ja shkullin. Pse? Kur shkullet një gjo? E në ju i thë një shkullet. Kur shkullet? Kur o bajgi feja, la po. Dhe thot, kur don me dal vetë, i s'ka nevojt për dori shforc. A kur don a i me tëntue, që nuk don të afrotat arti shka, e përdor forcen, e kre me fuqi. E për këtë arsia to, kur e shon momentin, që në qfar vendi, Allah është i dhruar, shpirti qafirit s'don me dal, e me laqet ja shkullin shpirtin. Kështu ka ardhur në Kur'an. Allah i na ruajt. Besimtari pse lakmon takot me Allahun, sa ai e di premtimin që ja ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala. E din që ai nesër të kënaqet. Për këtë dëshiron që ai takot me Allahun subhanahu wa ta'ala. Për veprave që i don Allahu subhanahu wa ta'ala, është një njeri i cili e don Allahu subhanahu wa ta'ala. E dini ngjarjen keni dëgjuar që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, para se me hinë në front në luftë, ka thonë, nesër do t'ja hapi flamurin një njeriu të cilin e don Allahu dhe pejgamberi, dhe e don Allahu dhe pejgamberi, edhe e don Allahu dhe pejgamberi, dhe e do Allahu dhe pejgamberi, dhe në duart e tij do të çlirohet, do të çelët ky vend. Gjithë sahabët që janë kënë ushtarët ati, tërë natën jenë kënë në dertë se kujtë të i pëtë flamurin jesër. Kush qenë ka kënjëri që e dojka Allahu
dhe pejgamberi dhe ki e doj ka Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Gjithë sahabët kanë dëshirua që si cili ka dëshirua që të jetë ai. Në mëngjes, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Ejna Ali bin Ebi Talib. Ku është Ali bin Ebi Talib? Këtu dole rezultati. Kush e ka dash Allahun dhe pejgamberin dhe kanë ka dash Allahun dhe pejgamberin. Thonë ja Rasulullah an kohët prej syve, ka problem diçka me syt. Në kohën para 1400 viteve, a? Problem me syt. Tash më pas problem me syt, on shkon në Turqi sa që janë mjek të më të mirë. Thotë çka ka? Thot an kohët, thot thirrni Ali bin Ebi Talib, vjen Ali bin Ebi Talib dhe e pështin pejgamberin Allahun në sy. Dhe i shëron syt. Kjo prej mrekullive të pejgamberit alayhis salatu wassalam. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja jep flamurin kujt? Ali bin Ebi Talib. A e dini çka i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? A dini çka i thot Ali bin Ebi Talib? Në front të hin. Thot ud'uhum ila al-islam, thirrni në islam. Çka i tha? Thirrni në islam. Si tham shën shpat më një herë, thirrni në islam. Dhe tregoj se çfarë hake kanë ndaj Allahut. Ja Ali, wallahi, me udhëzu një njeri në duar tuaja është më mirë se devet e kuqe. Do të si Mercedesat më të shtrajnë tash. Janë kona tërë devet e kuqe. Në frant, para së më hinë frant, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e mëson Ali bin Ebi Talib dhe i thatë, me udhëzu një njeri në duar tuaja është më mirë se devet e kuqe. A dini se hajri o lezar. Për këtë çdo herë kur të vini në xhami, mirë një një të ri. Thirë një adikant. Eja shijoj e knatësin. Pse? Se dhe jesh nga ata të cilët i donë Allahu subhanahu wa ta'ala. Pre njerëzeve të cilët i donë Allahu është midosh ensart. Ensart të dini kush janë? Ata të cilët e kanë pritur Resulullah sallallahu alaihi wasallam në Medine. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, ensarët nuk i donë vetëm besimtari. Nuk i urren ensarët vetëm se munafiki. Kush i donë ensarët? At e don Allahu subhanahu wa ta'ala. Kush i urren ansarët medinasët, e urren at Allahu subhanahu wa ta'ala. Prej veprave të cilët i don nëse don të jesh me dasht Hasanin dhe Husejnin, dy nipat e Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, o Zotim, unë i dua këto di, dhe ti duaj këto, dhe duaj ata të cilët i duan këto di. Para menda, nëse ne i dojmë dy nipat e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, dy djamt e Fatimës, dy djamt e Ali bin Ebi Talib, edhe neve na don Allahu subhanahu wa ta'ala. Dervishat kur dhe ndëgjojnë këtën, ha, shuj se miru bohe. Kjo është Allah standardshëm që çdo besimtar duhet të jese prej atyre që bën vepra të mira, ti përfitojmë këto cilësi. Prej cilësive që i don Allahu subhanahu wa ta'ala është vizita për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala. Me vizitu dikan për Allah pa kokor interesi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon në një hadith që një njeri ka marr rrugën për me vizitu një njeri në një fshat, në një mal. Gjatë rrugës paraqitet një njeri, përshëndeten, bisedojnë dhe i thotë: "Ku jeni so filan?" Thot, jam nis në filan fshati, në filan vendi që të bëj një vizit. Thot, a kena interes? Thot, jo. Helbet në i plan, bas 5-6 vetve, kam u bo ki, kam e hip post, tasus në i pun, thot, jo, vëllah. Helbet në i djal, më s'ke për martes, shkon pak, thot, jo, vëllah. I mu ka kujtu si shok, si musliman, kam o rrugën vetëm për Allah. Ki që ishë qërët rrugë, i thot, unë thot jam një melaqe prej melaqeve të Allahut subhanahu wa ta'ala, ka në formën e njeriut. Thot më ka dërguar Allahu mua me tregu ti se ti të don Allahu subhanahu wa ta'ala. A peshivni se vizita qëfar roli luën në dinin Allahut subhanahu wa ta'ala. Ne kemi prej lidhjet farefisnore, ne jemi i dhru për gjërat të kota, ja për nëjë darsëm, ja për nëjë foto, ja për nëjë lejmërim, ja ndodhin haresat, dhe imi dhru dhe i kemi mshel raportet dhe rrugës mes njëni tjetrit. Për këtë Ramazani është që duhet ti mshelmi ato hidrimet,
që të arrijmë me na dosht Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe fundit është që nëse don me dosht Allahun subhanahu wa ta'ala, thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam në një hadith, idha salejtum fa aqimu sufufakum, thot kur të falni drejtojni safat, le të dalën dhe njërin nga jush mi a falë namazin, fa idha kebbera fa kebiru, kur thot aja Allahu Akbar, edhe ju thoni qka? Allahu Akbar. Kur të arrije thot dheril maghdubi alejhim vële dalin, thot për nga meri Allahot, thoni ju fa kulu amin, thoni ju amin. Juhibbukumullah, ju don Allahu subhanahu wa ta'ala. Para mendojnë një vlezër, në në herë kur dikush thot amin, dikuj duket si i bën zhur. Para mendo ti nëse thua në këtë moment amin, ti të don Allahu subhanahu wa ta'ala. Lusmi Allahu subhanahu wa ta'ala që Allahu të na ban prej atyre që i don Allahu subhanahu wa ta'ala. Lus Allahu subhanahu wa ta'ala që Allahu të na stolis me këto cilësi, të jemi prej të mirve, të jemi të devotshëm, të jemi të drejt, të jemi që mbështet një Allahun subhanahu wa ta'ala, të jemi prej atyre që bëjmë vizit, të jemi prej atyre që thëjmë amin, të jemi prej atyre të cilët i dojmë nipa të Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, që të na dojë njeva Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahun ju dasht, Allahun na bashkof gjithve në gjennetet e ti, Allahu i shpërblet për sabrin. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.